Kërkohet në mënyrë eksplicite që t'jen 15 vite para një janarit të vitit 1999. Realisht, kjo ka qenë pa mundur të realizohet, ka qenë mundur për një pjesë të atyre të cilët kanë bashkëpunu me sistemin aktual, dhe për pjesën dominuese të shqiptarëve të Kosovës, kjo ka qenë pa mundur për shkak se ata janë dëbuar dhe janë rreshtuar brenda lëvizjeve demokratike të cilat kanë qenë brenda vendit që të mbahet qenia shqiptare në vend dhe të jemi sot ku jemi, pra ta kultivojmë vetdijen dhe ta mbjellim atë ambicien e një Kosove të sot më sipas kemi. Pra i bie de facto që do të përfitonin vetëm ata që kanë bashkëpunuar me sistemin. Realisht, kështu i bie, për shkak se janari vitit 99 është atë janari përfundimit të dominimit të administratës serbe në vend, eventualisht i bie edhe më keq që të stimulohen njerëzit të cilët të shkojnë në skemat të ndryshme të aplikojnë në shtetin serb që të marrin pensionet. Ajo s'ka duhet ta dini ju, dhe duhet ta di opinioni qërë, është që nga viti i kaluar, ma nuk ka njerëz të cilët punojnë në Kosovë, pra flasë për shqiptarë, të cilët plotësojnë kriterin e 15 vjetrit. Pra do thot, a kanë punu 14 vjet, 19 muaj e 3 javë, pra do thot, për një javë dit nuk arrin 15 vjetrin, apo për pak më shumë, asë njeri për tyre ma nuk do shkon në pension kontribut dhënës. Krejt do shkojnë në skemin asistencës sociale. Dhe AK-ja, çfarë po kërkon, që kjo të hiqet? Deja, po, AK-ja këtë e kërkon. Pra, praktikisht që të largohet komplet dhe të modifikohet këj legjë. Pra që kënë e një 8.2. Do të ne kërkojmë që se cili të paguat aqë sa ka kontribut. Pra do të sa vjetë ka dhanë kontribut, atë kontribut të shfrytëzoj që e ka të drejtë të vetën. Ju them që kjo është e drejtë në të gjitha vendit demokratike të botës. Ju keni me siguri familjar që ujtë të cilët janë jashtë vendit, nëse ka punu një vjetë e merë pensionin nga Zvicra, po nga Gjermunia, po nga dikush. Ajo është kontributit i që ka bo. Edhe ne po kërkojmë të njëjtën dhe mendoj që kjo është e drejtë, është e drejtë që është kërkuar edhe tash nga zbashku në këtë greve në fundit, tash njëna prej pikave të grevimit, është e drejtë që kanë kërku sindikatat shumë ma herët, pra të gjitha grupët e sindikatëve, me cilë ne kemi bajtë edhe debate publike, me cilë ne kemi debatuar, por si duket këto njësë ma herët që kanë dohë dhe me herët, kanë betë në gjysëm, pra nuk janë finalizu, dhe pasaj kur, diçka nuk finalizuat, fillon gjithçka nga e para me legislacionin e ri. Zotë Ndreshe, kush po e kundërshton dhe cilat janë kundërshton?